Sa më e madhe paraja që jepet me tender, aq më i madh tundimi për korrupsion. Edhe Brunilda Mersini, kryetare e Bashkisë Vlorë, i eliminoi të gjithë konkurrentët e firmës Zdrava, secilës i dha brenda ditës 2 tendera me vlerë totale mbi 3.5 miliard lekë. Por raportojnë prokurimin e Bashkisë Vlorë, rikualifikimi urban në bllokun e banesave që është ndarë në 2 tendera, loti 1 dhe loti 2. Projekti përfshin hapësirë midis rrugëve Fatos Arapi, Hasan Kushata, Ismail Qemali dhe Mistemela në qytetin e Vlorës ose të njohur ndryshe bloku i Orizit. Fondi limit për lotin e parë është për llogaritur në vlerën 208.6 milion lekë të reja pa përfshirë të VSH-n. Filtrat e Open Data Albania kanë kapur shkelje të rregullave në procedurë, prandaj është klasifikuar me përshkrimin skualifikimi të gjithë operatorëve konkurrues përveç fituesit, skualifikim e ofertës me vlerë më të ulët. Procedura është shënuar me flamur të kuq që sinjalizon riskun e korrupsionit, më konkretisht në tenderin e mbajtur më 19 qershor 2026 ku morën pjesë 7 operator, Komisioni i Vlerësimit është kujdesur të eliminojë plotësisht konkurrencën. Pra, 6 kompanitë e tjera pjesëmarrëse janë skualifikuar menjëherë me justifikime të ndryshme. Qëllimi është vetëm të zbatohet porosia për fituesin e paracaktuar, ndërsa kursimi i parave të buxhetit të bashkisë nuk është fare problemi i zyrtarëve. Nëse do të merreshin në konsideratë oferta të tjera, do t'i kurseheshin bashkisë të paktën 800 milion lekë të vjetra. Kështu Bashkimi i Operatorëve Ekonomik PEVLAKU SHPK dhe Gjat SHPK ka propozuar të kryejë këtë punë me 178.7 milion lekë të reja pa TVSH. Po ashtu, Colombo SHPK në bashkëpunim me Blerimi SHPK ofruan vlerën e pritshme të kontratave 179.7 milion lekë pa TVSH. Bashkimi i firmave Ndrejgjoni SHPK dhe Udha SHPK kanë bërë ofertë 144.7 milion lekë pa TVSH. Kompania ISEC SHPK dhe Algës Construction SHPK në bashkëpunim kanë ofruar të zbatojnë projektin 120.9 milion lekë pa TVSH. Në këtë linjë, kompania Cara SHPK ka ofruar të bëjë punë me 128 milion lekë pa TVSH. Përkundrazi, Komisioni i Vlerësimit më 17 korrik 2026 ka shpallur fituese kompaninë Zdrava SHPK që kishte ofertë më të lartë, 200.9 milion lekë pa TVSH. Këtu veçëm dhe një manipulim tjetër të pronarëve të kompanisë Zdrava për të siguruar nga ndonjë papritur, fituesi ka fituar në gardë një kompani tjetër në pronësinë e tij. Operatori i Bashkimi SHPK që ka hyrë në bashkëpunim me firmën ASI 2ACO SHPK është pronë Dashnor Sinani dhe Ylli Zdravës. E njëjta pasqyrë e veprimeve të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave paraqitet edhe në tenderin tjetër loti 2 me fond limit 142.3 milion lekë pa TVSH. Edhe kjo procedurë është me flamur korrupsioni. Kryebashkiaja kishte ndarë në lote qëllimisht tenderin që kompania Zdrava të plotësonte kriterin për punë të ngjashme. Kompania Zdrava SHPK u themeluar në vitin 1998 nga vëllezërit Zdrava nga Lushnja dhe një shtetas grek nga Athina që zotëronte 49% të aksioneve. Pas disa vjetësh, pronari grek u tërhoq dhe në vend të tij zon vend Dashnor Sinanaj dhe vëllezërit e tij. Kompania Zdrava krahas tenderave ku është favorizuar haptasi nga zyrtarë të korruptuar ka përfituar dhe koncencione dhe privatizime. Gjithashtu Zdrava është subjekt përfitues nga programi i parë instrument për asistentën e paraderimit për zhvillimin rural. Sipas të dhënave nga faqja zyrtare e AZBR-s, Zdrava ka marrë grant rreth 1 milion euro. Kompania është shfrytzuar nga kryebashkiaja e Lushnjës Eriselta Sefa, e cila pastronte paratë e korrupsionit duke dhënë firmë tendera dhe duke marrë rroga për familjen e saj. Dyshohet se 5 pronarët lushnjare përdorin biznesin për pastrim parash. Konkretisht, kompania Bashkimi LSHPK e krijuar prej tyre megjithse ka përfituar fonde publike, rezulton me humbje për shumë vite me radhë. Kompania ndërtimit Zdravo me administrator Dashnor Sinanaj është kapur duke vjedhur paratë publike përmes mashtrimit me zbatimin e kontratave publike, duke marrë para nga drejtor dhe kryebashkiak të korruptuar për punime të pakryera. Vetëm gjatë viteve të fundit, kompania Zdravo ka fituar rreth 70 tendera të dyshim me vlerë 10 miliona euro në bashkitë Lushnjë, Berat, Prenjas, Peqin, Tiranë dhe në Fondin Shqiptar të Zhvillimit. Kompania ndërtimit është në pronësi të Faik Sinanaj, Dashnor Sinanaj, Kastriot Sinanaj, Ylli Zdravo dhe Arben Zdrava, ndërsa administrator është Dashnor Sinanaj. 5 shija janë nga Fieri Shegani të Lushnjës. Zdrava mashtron me zbatimin e kontratave që ka lidhur me institucionet publike, duke vjedhur paratë publike dhe kaluar në llogaritë e saj. Një kontratë ka verifikuar kontrolli i lartë i shtetit dhe ka zbuluar mashtrimin me volumin e punimeve. Bëhet fjalë për tenderin me flamur të kuq për rikonstruksionin e rrugës së fshatit Çekin dhe zvendësimin e tubacionit kryesor të ujësjellësit Çekin në Gramsh. Kontrata me vlerë rreth $1 milion është lidhur nga kryetari i Bashkisë së Gramshit, Klodian Taçe. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar abuzimin e zbatimit të kësaj kontrate, ku Bashkia Gramsh ka likuiduar punime të pakryera. KLSH-ja ka kërkuar që të kthehen paratë në buxhetin e shtetit. Ndërkaq, kryetari i Bashkisë Vlorë, Brunilda Mersini, ka probleme të hapura në SPAK. Në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, vitin e kaluar është dorëzuar një kallëzim penal me akuzat të rënda ndaj Brunilda Mersinit, bashkëshortit të saj Genc Mersini dhe ndërtuesit të njohur Alaudin Malaj. Kallëzimi është depozituar nga shtetasi Mentor Musafara, i cili pretendon se ka prova konkrete për një skem të mirë organizuar korrupsioni, pastrimi parash, falsifikim dokumentash dhe grabitje pronash, të zhvilluara në mënyrë të koordinuar midis funksionarëve publik dhe biznesmenëve. Sipas dokumentit të dorëzuar në SPAK, ku përmende konkretisht dispozita penale të cituara, të kallëzuarit akuzohen për disa vepra penale të parashikuara në kodin penal. Korrupsioni aktiv
kolektivi personave që ushtrojnë funksione publike, që lidhet me veprimtarinë e Brunilda Mersinit si drejtoreshë e Spitalit Rajonal Vlorë dhe bashkëshortit të saj, Gens Mersini, mjek ortoped në të njëjtin institucion, grupi strukturuar kriminal me organizator të supozuar Alaudin Malaj, pastrimi produkteve të veprës penale ku përfshin të 3 persona të kallëzuar, shkelja barazisë së pjesëmarrësve në tendera, lidhur me tendrat e zhvilluar në Spitalin Rajonal Vlorë në drejtimin e Brunilda Mersinit. Një pjesë e rëndësishme e kallëzimit lidhet me dyshimet për pastrim parash dhe përfitime korruptive të çiftit Mersini përmes tendrave publik të zhvilluar në Spitalin Rajonal të Vlorës. Mustafara kërkon që SPAK të hetojë të gjitha tendrat që janë zhvilluar gjatë drejtimit të Brunilda Mersinit si kryetare e entit prokurues të sekuestrojë dokumentat financiare si dhe të verifikojë raportet e kontrollit të lartë të shtetit mbi aktivitetin financiar të spitalit. Sipas kallëzimit ekzistojnë dyshime të arsyeshme se fondet e përfituara përmes tenderave janë përdorur për të financuar ndërtimin dhe përshtatjen e kateve të ndërtesës si hotel dhe lokal. Ndoshta me tenderin e fundit kryetaria Mersini do të përfundojë katet të tjera të hotelit të saj në Vlorë. Ndoshta e tronditur nga hetimet e SPAK, Mersini ka nisur të urdhërojë vartësit që t'i firmosin tenderat me qëllim që të shmangë përgjegjësinë direkte. Kryetaria mund të delegojë firmat, por nuk mund të fshehë pasurimi dhe gjurmët e tjera të korrupsionit. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.